Hoxhë nderuar, edhe si kur t'jetë penduar, kjo ndryshon, e ka tradhtuar bashkëshorten dhe në mendjen dhe zemrën e saj mbetet gjithmonë ajo tradhtia. Allahu na ruajt. Amin, Allahu na ruajt. Është tepër e rëndë. Tradhtia është ndër mëkatet më të mëdha. Pra, imoraliteti është një ndër mëkatet më të mëdha, Zoti na ruajt. Por situatat, gjendjen e çdo njërës, pra secila e di vetë familjen e saj. Normal, nuk shtyhet jeta me një tradhtar, nuk shtyhet jeta me një imoral. Por nëse ajo shikon tek ai shenja pendese, pra që është penduar, prap ajo e vlerëson, ajo e ka në dorë, ajo e vlerëson, a do të vazhdoj jetën me të, apo jo. Gjithsesi, moraliteti është një ndër mëkatet më të mëdha. Allahu i lartësuar thot në Kur'an: "Wala taqrabu zina", dhe mos ju afroni moralitetit. Imagjinoje me ju afru. Pra rrugët që të çojnë drejt imoralitetit, me i bë prit, me i ndal, mos me ju afru. Imagjinoje pra ai krim, ai mëkat i madh, Allahu na ruajt. Dhe në botën tjetër i moralet i pret një dënim i kopshëm, Zoti na ruajt.